Njëmijë vjet Ajkune titullohet libri me poezi poetes Elida Rusta që u promovua këtë të shtunë në bibliotekën e Shkodrës së Marinë Barleti. Autoria Rusta sjell për lexuesin poezi rebele, malli dhe force, të një gruaje që poezinë e ka si shkallë për të shkuar në një botë që ajo e ka ndërtuar me forcat e saja, me forcën e dashurisë. Në këtë libër autoria shprehet se gjen veten mes Ajkunës dhe Migjenit. Ajkuna me vajin e saj për të birin, Migjeni me vajin e tij për mirimin dhe unë mes të dyve. Edhe me vaj, edhe me mirim. Ndërkohë studiuesi Zia Vukaj shpreh vlerësime maksimale për vëllimin poetik 1000 vjet Ajkun. Përgjithsisht mua më ka bërë shumë përshtypje. Është një vëllim me poezi të vërteta. Gjallë që për po them unë për realitetet e sotme është pothuajse diçka krejt e veçantë. Janë poezi me mjaft ndjenjë dhe me një teknikë të lartë artistike, me një teknikë të lartë shkrimi, me motive të shumta nga jeta. Dhe nga ana tjetër janë, si thosh, një pjesë e madhe e tyre janë etyde. 1000 vjet Ajkune është një libër që nuk duhet t'i mungoj bibliotekës tonë dhe letërsisë shqipe, e cila lufton si me vdekjen dhe me vargëzuesit mediokër, të cilët e shtyjnë zyrtarisht drejt varrit letërsinë prej urisë për famën që se mbërrin kurrë.